Atëherë. Të shohim. Jam Merita Nastrafari, kam fituar 50.000 lekë dhe 100 sekonda në SPAR. Lojën do ta bëj nuse djalit. Suksese. Fillon vrapi nusja e djalit, e cila shkon nëpër të gjitha porositë që i ka dhënë vjehrra dhe mori elektroshtëpiaken. Mori televizorin, bukur, po vrapon, e vuri, aaaa, e di vonë edhe vjehrra ndoshta, të shohim çfarë porosie tjetër i ka dhënë, një tjetër elektroshtëpiak, një fshesë me korent që ta vejë nusen të pastrojë. Të gjitha këto që po merr janë punët që do bëjë nusja. Atëherë vjehrra do shohë televizorin, i tha më merr një televizor mua dhe ti të marrësh fshesë me korent për vete dhe të gjitha gjërat që të gatuash. Ndërkohë vazhdon lufta për elektroshtëpiake dhe afrohemi drejt karrocës tjetër për të shkuar ku? Sigurisht, nusja edhe do lajë, por shyqyr që lan lavadriçja. Ja ku jemi, ah, e, merr të durin që mos të të bjerë në tokë. Ja ku e mbushim me Ariel. Bukur, dhe ndërkohë, një karrocë tjetër e pret për të marrë dhe zbutësat. Dhe kemi shkuar në mbi 93, 94.178 lekë. Të shohim ku do mbajmë vrapin. Nusja e jashtëzakonshme, mori edhe shampot. Dhe tani, për të mos u përplasur me dikë që m'u duk si Armand Peza, mori dhe të tjera dhe në 15 sekondat e fundit çfarë do të marri? Forca tek çokollatat jo. 8, jepi, ke djathrat, ke djathrat, fute dorën. Bukur, ja ku jemi. Wow! Bravo të qoftë!